Qyteti i Durësit dhe i shantot në Kinë kanë vendosur sot thëlimin e mardhënjeve me qëllim nëzitje e në mëtejshme të shkëmbimeve dhe bashkëpunimit dy palësh. Kërë bashkjaku i Durësit, Vanjush Dako dhe homologu i ti nga shantot, Zheng Ren Hau, kanë firmosur edhe memorandumin përkatës, i cili parashikon promovimin e shkëmbimeve reciproke në fushën e ekonomisë, trektis, shkencës dhe teknologjisë, arsimit, kulturës, shëndëcis, turizmit e të tjerë. Kërë e bashkjaku ishën të odë në këtë vizitë të ti në durës, shëqërohe edhe nga zyrtarë të tjerë lokal, si edhe nga një grupë përfajsuesisht të komunitetit të biznesit të zonës. Në këtë takim, e pranishme ishte dhe ambasadori e kinës në vëndin ton, Jiang Yu. Durësi dhe Shantou kanë disa element të përbashkët pasi janë që të dy qytete bregdetare. Ndërko, Shantou është shpalur edhe zone veçante ekonomike e në këtë drejtim mund të ofroj durësit eksperiencen e vetë të zhvillimit. Kërë bashkja dako në prezentimin që i ka bërë potencialeve të qytetit, është ndalur veçanërish në sektorin ekonomik, ku ka përshkrua rolin e rëndësishëm të portit në ekonomin e të gjithë vendit. Ndërko, Dako ka foljur edhe mbi turizmin, duke theksuar se zhvillimi më i mëtej shëmi ti është një nga prioritetet e se ardhmes. Nga anë ati, kuretari i bashkisë Shantout ka të reguar interes për mundësin konkrete që ofron dur si për nëzitjen e investimeve kineze dhe sektorët ku mund të zhvillohen këto investime. Memorandumi i bashkëpunimit që u nënshkrua sot është i dyti që duhur si lidh me qytetet kineze.